Teatri është nocion që nënkupton rrëfimin e një ngjarje jetë skenuar që e realizojnë artistët, aktorët, komunikimit e cilëve bartet tek publiku. Edhe pse viti 2020 ishte mjaft i vështirë, për të gjithë na bëri të vlerësojmë mjaft gjëra, ndërto ishte edhe takimi njerëzor që ndodh pikrisht në teatr. Edhe pse është ende herët për të takuar drejt për së drejti, në gjetje e mrekullueshme është një takim i madh online. Teatri Kombëtar dhe Teatri Kombëtar Eksperimental Kujtim Spahi Vogli ka ndërmarr iniciativën për t'i dhënë publikut shqiptarës një dhuratë këtë vit të ri, festivalin e parë ndërkombëtar të teatrit online. Dhe ne në studio kemi drejtorin e teatrit shqiptar këtu në Shkup, zotri Adem Karagën, për të na informuar sa më shumë rreth këtij festivali ku padyshim do merr pjesë edhe teatri ynë. Fillimisht faleminderit shumë që pranuat ftesën të jeni pjesë e këtij emisioni. Gjithë faleminderit shumë për mundësinë tuaj dhe mirë se u gjitha në këtë studio të ngrohtë. Faleminderit. Pas shumë kohë do kemi mundësinë që të paktën nëpërmjet platformës online të ndjekim shfaqje teatrale në shtëpi tona dhe kjo është një emocion i veçantë për të gjithë ne. Ju si teatër si e pranuat ftesën për këtë pjesëmarrje? Sigurisht ne në fakt është një gjë për ta përshëndetur, nuk mund të shkëputemi ne si institucion jashtë këtij eventi jo pak të rëndësishëm në një kohë të jashtëzakonshme pandemie. Sigurisht që ne shumë vite përpara filloi një nisëm me mbar në Tiranë ose më saktësisht u kthye një ide e vjetër e një festivali mbar kombëtar. Po. Që ka datuar viteve edhe viteve 90-ta, pastaj vazhdoi. Që ka tradicional. Vazhdoi edhe pas 2000-shit. Sigurisht pastaj u ballafaqua me probleme nga më të ndryshmet. Dhe para disa viteve një farë forme u rikthy po i njëjti festival. Ne ishim pjesë në hapjen atij festivali, këmbym dhe shkëmbym shumë ide si do mund të vazhdonte dhe qëndrum në një ide, atëherë po flas, që ky lloj festivali të bëhet bienal, të jetë njëherë në 2 vjet, po bëhesh të fjalë për shfaqje dhe tekste kombëtare, të autorëve kombëtarë. Sido që të jetë, është vërtet shumë e vështirë, ne jemi një numër i vogël i dramaturgëve që mund të është shumë shpejt për të nxjerrë produkte kombëtare për çdo vit. Kështu që vendosëm që ajo të ngelet në 2 vjeçar. Gjë e cila sigurisht pos bienales që do zhvillohet, ishte edhe ideja që ky festival të qarkulloj. Do thënë një vit të ngeli në Tiranë, vitin tjetër do shkojë në Prishtinë dhe vitin tjetër do jetë në Shkup. Do të thënë, këto ishin planimetrit, nëse do mund t'i quaj të atëhershme. Sigurisht më vonë, kështu që natyra nën i madh i Zot di nga në herë të dëshmoj prezencën e fuqisë së vetë dhe u bëhe pamundur një gjeti u për hir të pandemisë. Kështu që sigurisht ashtu edhe si e përmend edhe vetë. Viti 2020 ka qenë një vit vërtet shumë i vështirë, vështirë gati për gjithë globin, duke përfshirë edhe neve. Kam përshtypjen që ne ndoshta pjesa e kulturës u goditëm akoma më shumë. Megjithatë që sa do që u goditëm, besoj që në formë individuale, qoftë në linjat e rrjeteve sociale, secili bënte nga ndonjë gjë. Sa për të qenë pjesë e punës së tij. Po. Dhe për t'u ofruar sigurisht shoqërisë. Kjo është një ide e jashtëzakonshme. Unë mendoj që padyshim momenti që folëm edhe me Altin Bashën, drejtorin e sapo zgjedhur të teatrit të eksperimental Kujtim Spahi Vogli, edhe drejtorin e teatrit kombëtar Ervin Çuli, e shoqitëm sigurisht nëpërmjet rrjeteve të komunikimit, nëpërmjet telefonit e porosive. Ram dakord që të bëjmë një gjë të tillë. Kështu që padyshim që ne do ishim pjesë me një nga shfaqjet tona. Mu më gëzon fakti që në kuadër të këtij festivali do jenë edhe shumë teatra të tjerë. Po. 90 shfaqje. Po nuk është një numër i vogël. Realisht është një numër kohëgja i konsiderueshëm. Fundja të jemi prezent nëpërmjet rrjeteve sociale, duke qenë brenda këtij eventi, që sido që të jetë në fund do ketë edhe shpërblime të caktuara për shfaqje të regjisorëve të kështu me radh. Është një ngjarje që të gjej mundësinë për të qenë afër spektatorit.
me shpresën sigurisht, një ditë më parë të kthehemi dhe të takohemi në skenë. Në skenë, po. Ca po e potencuar se festivali do jetë me karakter garues? Po, ka karakterin garues. Presim diçka? Se pare se thashat une alfabeti fillon. Ne në fakt, për të qenë shumë i sinqert, këtu mund të flas formën më komode, ne, ose të paktën për atë sa unë në drejtimin tim teatri nuk asnjëherë s'ka qenë ideja do shkojmë dhe do marrim çmimet, përkundrazi. Për ne është shumë e rëndësishme që të prezantojmë vlerat që ne kemi, të paktën asa atë që përpiqemi të bëjmë. Mm-hmm. Dhe për të qenë sinqert, kudo që kemi shku, ne jemi mirë prit, janë vlerësu vlerët tona, janë marrë. Dhe si jemi këtyr pa çmime. Dhe nuk jemi këtyr pa çmime. Si do që tjetë, nuk është e para që ne të shkojmë për të marrë çmime, për kundër si për të qenë pjesë e këtij eventi. Dhe të ndajmë me publikun vendas edhe atë më të gjërë me punën që ne bëjmë. Me cilën shfaqe do performoj teatri? Ne shkojmë me një nga shfaqet një periudhë që ne kemi punu gjithashtu në kushte të jashtëzakonshme. Mm-hmm. Duke marrë parasysh që teatri ishte në rindërtim sipër. Do thënë na mori një periudhë 4 vjeçare që ne funksiononim duke realizuar shfaqjen teatrin e komedis. Po. Në Teatrin Popullor Maqedonas edhe në Teatrin e Fëmijëve. Për fëmijë, po. Kështu që kemi qenë gati gjatë gjithë hapësirave ku kemi pas mundësi për të performuar, për të bërë shfaqje dhe për të realizuar programën vjetore. Ishte një shfaqje të cilën brenda kësaj periudhe ne kemi përgatitur, është një tekst, një nga tekstet më të mira të dhe nga autorët sigurisht që janë ikona themeluese të teatrit, të një vepër e shkëlqyer e Shakespeare-it, Macbethi është një temë që trajtohet edhe sjellur qoftë edhe në ditët e sotme. Si do që tjetë, është pikërish kjo shfaqe me cilën ne do marim pjesë. Shfaqe cila është e gjiruar pikërish nga kjo shpi, ku ne sot jemi. Bashkëpunimi jonë nuk ka qenë gjithmonë në nivelin e dur, kemi bashkëpunuar dhe unë absolutisht presoj që do vazhdoj kjo lloj bashkëpunimi. Shfaqja është në regji të një regjisorje gati me një famë më të gjerë evropiane. Mm-hmm. Diana Dobrevo është një regjisore nga Bullgaria. Mm-hmm. Që ka punu edhe në Francë, ka punu në Moskë, shumë vënde të tjera. Kështu që ne patëm fatin të kapim një zbrastir të pauzës së saj për të ardhur për të punuar me ne. Pa. Gjë që nuk ishte e lehtë për hir të rrethanave që ne ishim. Pa. Si do që tjetë një farforme edhe jo dëshurua me trupën tonë të mrekullueshme, që ne sot e kësaj ditë ndajmë miqësinë dhe nostalgjinë e kohës, shpresojmë që do na vizitoj prapë në të ardhmen për të bërë prapë një shfaqje. Jam e bindur se i kemi lënë mbresa të mira, kështu që... Unë besoj që po, besoj që po. Ne fundja karakterizohemi për një koqirë të mirë. Po. Në zazë dhe si që në këtë studio. A, faleminderit shumë. Mundohemi. Si do realizohi shfaqa? Mendoni se do ketë problem gjatë transmitimit online? E keni menduar këtë pjesë? Si, ne kemi menduar, fakt, më shumë ne kemi folë këtë punë. Unë për të sqaruar në gjë më të hollë rreth kësaj pike teknologjike, nuk jam i prirur. Po. Sepse për të qeni sinqertë, ose me pranu, qoftë edhe kaq hapur, nuk ja kam edhe fort idenë. Në po ka njerëz që merren me këtë punë. Normalisht për atë edhe ekzistojnë profesionet ndryshme. Unë besoj që ne nuk do kemi ndonjë telashe të kësaj pikpamje. Keni bë prova deri tani? Janë ca prova që çojmë linqet si ecin ku pa. si zhvillohet ajo punë dhe deri tash gjërat po ecin sipas planit. Besoj që nuk do kemi asnjë problem. Të shpresojmë pra. A do ju duhen aktorëve kohë më shumë për prova pasi që kohë gjatë edhe nuk kanë performu, e s'kanë shiu skenën? Ne në fakt vitin që lem pas vërtet ka lem pasoja të tjesë zakonshme. Ne jo që nga nëherë nuk din përsërisim tekstet. Po. Apo
Po edhe vet skena ka magjinë vetë që fillon dhe të riciklon. Pa. Edhe të kthen në ngjarjen e dikushme ku kemi qenë. Sigurisht që për këtë punë kërkohen prova, kërkohet një riinvestim, kërkohet kohë për të rikthyer si homos Macbeth është një shfaqje jashtëzakonisht e madhe. Në scenografi ku gjallë lëvizëse. Po fati i madh që në shfaqjen e kemi të xhiruar dhe si të xhiruar bëjmë. Si të xhiruar dhe. Do transmetohet në kuadrë të këtyne linqeve, kështu si që parashifet. Dhe unë besoj që ai material është dinjitos. Sigurisht, materialet e gjiruarë në teatr jo gjithmonë janë në cilësine e duhur. Ashtu edhe si që ashtu si që vetë magjia e teatrit. Magjia e teatrit, po. Këtë lloj mundësia. Po si do që tjetë, kjo është një mundësi për të qënë më afër publikut. Faktën në një farë, ta shiojmë edhe në një farë mënyre. Sot teatri Manastirit hap dyert për publikun e ti. E dim se do jetë me masa rigoroze, ashtu si që edhe kërkon normalisht organizata botërore, shëndetësis, distanca, kjo ajo, mirë po, neve shkupianët kur do e shiojmë këtë knaqësi? Unë shpresoj që letë jetë kjo një ogurin barë. Shpresojmë që masat e pandemis do fillojnë të zbuten. Pa. Të fillojnë të kenë një, të mishërojnë, sa të pak, të kenë një copë. Pa. Dhe unë vërtet besoj që gjërat do fillojnë do zbuten, edhe konform të gjitha masave pandemike që do duhet ndërmarim. Unë në Shkup nuk kam informacion që më në tëja, si do që tjetë në të gjithë bëjmë një loj plan programi. Normalisht, keni komunikim. Po, nuk kemi filluar akoma. Si do që tjetë, Manastiri është do shte një qytet i për masave të tjera, nuk është e vetëm një ngjarje kulturore mund tjetë vetëm teatri. Po. Shkupi ka për masat të tjera kulturore, që mund të zhvillohen ngjarje nga më të ndryshmet. Dhe hapja e dyerve të teatrit, sigurisht që besoj dona... Që po e prejse. Dona kapi pa ko dhe si do dhe kur do që tjetë, që ofë një ditë më parë. Keni përgatitur shfaqjet veçanta për hapjen, ne në fakt, rihapjen pak të teatrit? Ne në fakt të shqipohym në temën e teatrit. Vetëm këtë do atë pysh, pastaj do dalim edhe një temë tjetër. Unë nuk e kam fare problem për të folur. Asë unë, sepse kemi ko. Ne realisht në teatr. Dhe shqyqyr që në erë në studio tash do i shfrytëzojmë gjitha temat për një herë. O, me që erda, jam i hapur. Do me thamë, teatri, ne realisht në teatr kemi hy në shtatorin, ose filluam të rikthehemi në shtatorin e 2019-ës, kjo do thot, jo vjet, po par vjet. Para pandemis. Sigurisht që ishte hapësira që ne filluam të përgatisim shfaqjen e hapjes së teatrit. Dhe në kuadrë të këtyre provave dhe ambienteve të reja të shtëpisë sonë, sigurisht që është një shfaqje jashtëzakonisht e madhe, me një scenografi grandioze, me një ndriçim fantastik të mundësisë që po na jep shtëpia, pa. Në momentin me një teknologji teknike dhe skenike që kemi një mundësi jashtëzakonisht të bukura. Vjen një shfaqje që do kënaqë absolutisht publiku, një shfaqje me tekst të Teki Dervishit, menduam që Tekiu meriton që ne të rihapim teatrin me këtë kolos të dramaturgjisë shqipe. Mendojmë që nuk po bëjmë gafë për të rikthyer në teatr. Jo. Edhe pse ai fizikisht nuk është pranë nesh, si do që tjetë veprat e ti janë aty dhe ne do duhet përkujdesemi për ta. Është një lloj, jo një ridramatizimi veprës Bregut Pikëllimit, po është një, të quajmë një ristrukturim, sepse është një vepër jashtëzakonisht e madhe. Po. E bazuar mbi 9 kapituj të caktuar. Të ndryshëm, po. Kështu që kjo punë është ri definuar për ta sjellë qoftë edhe në kohë, që është një dramaturgji jashtëzakonisht e thellë, e filozofisë, ta quajmë, të vetë të kju që e kishtë në dramaturgjinë vete. Kështu që ne vërtet ngellëm mjë zakonisht të kënaqur me produktin final që patëm një premier realisht, të quajmë premier të mbyllur. Të mbyllur, pa. Sepse në atë kohë dhe në atë periud, po prit një punën e pranim dorëzimit të objektit, dhe unë do doja të,
sepse janë përjetësi pastaj. Ne sa patëm hy realisht akoma po punohesht e brënda teatrit dërisa finalizoheshin sërë punësh. Pastaj dollën shumë problemet të tjera me kalimin e kohës. Kështu që janë të gjitha gjërat në planimetri të rrethanave që kemi. Sigurisht që pandemia ishte një pej të zezave që në ndodhen, në mbuluan edhe s'kemi që bëjmë. Po, si do që tjetë, ne realisht kemi këtë shfaqe, shfaqe e cila do hapi dyert e teatrit. Cilën mërzi e presin. Kemi gjithashtu, brenda asaj periudhe, kemi përgatitur edhe një shfaqe tjetër, që edhe ajo pat premierën e mbyllur, një vepër nga një nga autorët sot më modern, bashkohor, Koljadës, shfaqe të cilët titullohet Mulin Munro, janë katër personazhe brenda, shfaqe gjithashtu që ne e kemi të përmbyllur, shfaqe e tretë të cilën ne filluam me punën e provave, është në regji të Ben Kombarës, dhe vepër e Jean Genetit, një autor briljant i dramaturgjisë botërore, me titull Balkoni, ne quajtëm Balkan, Balkoni. Pa. Dhe ishim në prag gati të premierës, kur kapi flama dhe na mbylli të gjithve. Dhe gjithve na mbylli dhe na ndroj. Dhe do të këtu kemi ngel si periud. Sigurisht që ne të shqipopresim edhe punën e aprovimit të projekteve të këti viti. Këti viti, pa. Masat sikur po na detyrojnë të zvoglojmë. Numrin e premierave, gabaritin e vetë shfaqeve dhe të shohim si do e sinqerët. Të shpresojm që sa më shpejt të rikthehemi sidomos në normalitetit fillimisht, siç e that edhe ju. Sigurisht. Për shumë gjëra të tjera sepse jemi asocializuar në një farë mënyrë me këtë pandeminë dhe un jam e bindur se nuk do të dimë të jetojmë normal pasi që të kthehemi në normalitet. Hive apo zgjoj? Çfarë emocioni ringjall tek ju personalisht? Nuk e di nga cilin këtë vështrim që të filloj këtë temë. Po që më bën krenar, absolutisht po, jo për hirë të saj që jam pjesë këti projekti, po për hirë të shumë gjërave që ndodhen brenda kohës. Në këto lloj rrethanash dhe në këto mundësish që ne kemi, një produkt i tillë i cili u kurorzua dhe u vlerësua me 3 çmime kyçe në një nga festivalet më prestigjioze që ka Globi. Globi bash. Sundance Festivali është vërtet na bën krenar për punën që është bë. Akoma më krenar realisht, po të bën fakti vetë që tema e vetë filmi trajton një temë kogja të dhimshme. E bazuar me një gjarje shumë të vërtet tonë, ku ne sot mund të balafaqojmë edhe me vetë personazhin kryesor të kohës. Dhe sigurisht që të gëzon fakti kur ndjesia e kësaj gruaje të kthehet në të kaluarën, të shofi veten në pëlhurën filmike dhe kaq sinqerisht i sjell nga një aktore e mrekullueshme siç është Ylka Gashi, është vërtet shumë emocionuese, është vërtet për t'u bërë krenar. Dhe gjë më e bukur që ndodh, një tragjedi e tillë që kaploi apo ne si popull kaluam. Gjithë. Që janë në plag akoma të pashëruar sigurisht. Është një afërt që ne të gjithë kemi qenë pjesë e kësaj prallë, të themi, kush më shumë, kush më pak, s'ka rëndësi. Po është pjesë brengë dhe dhimbje e gjithë popullit tonë. Krejtë kemi ndjenë në një farmonim. Që kjo dhimbje kalon pastaj në një sferë artistike të quajtur, një film artistik. Dhe në një krenari. Ta sillish në një ngjarje kaq të vërtet, me gjithë këto rrethana, të bësh një kryevepër për saj, të kesh tendencë për të bënë një kryevepër, dhe kjo kryevepër, kur akoma më shumë vlerësohet nga njerëz shumë kompetent, atëherë fillon dhe vërtet kap një emocion që të rënqeth jo vetëm trupin, të rënqeth edhe barkun, të zoti madh, po ne pas kemi tema.
ne kemi ngjarje, kemi vërtet çfarë tregojmë. Po. Dhe këtë ngjarje ta shofi një audiencë kaq e madhe botërore, vërtet nuk është punë e vogël. Është vërtet për të ndjekur krenar dhe akoma më shumë përderisa jemi edhe pjesë e saj. Më thoni, kur i gjiruat pjesët e këti filmi, apo kur i filua gjirimet, kishit mendime se ndo njëherë do arinë edhe filmi ka qlak? Për që janë i sinqert, nuk e dine, zakonisht, ose qoftë, e eksperienca shumë e vogël e jona në fushën e kinematografisë. Ne jemi një popull i vogël, realisht, konform globit. Po. Filmi është një kosto jashtëzakonisht e madhe. Edhe për të bërë një produkt të mirë. E kam lexuar se me shumë pak është me një buxhet jashtëzakonisht të ulët. Po, të ulët është. Po jo vetëm ky film, u shoh edhe kolegët tjerë dhe filma të tjerë që nuk janë të pak që nuk kanë arritur suksese të jashtëzakonshme. Dhe në këtë popull të vogël me kaq punë me buxhet të ulët, do të thotë që ka një dashuri jashtëzakonisht madhe ndaj punës vetë. Dhe në mos më shumë kjo është gjëja që neve po na shpërblet. Shpresoj që institucionet do fillojnë të mendojnë më seriozisht për të përkrahur kinematografin, se ne kemi nevojë. Ka nevojë populli jon, ka nevojë vendi jon, ka nevojë gjithë hapësira jon për të bërë pjesë normale e këtij globi të madh apo në këtë rast kaq të vogël. Do ta bëj edhe një pyetje që nuk ka të bëj me punën tuaj, po kohë së fundit, para pandemisë, e kemi pasë e numri i të rinjëve të cilët vizitojnë teatrin, shkonte duke u zvogluar interesimi i të rinjëve. Nuk po flasë për atë gjenerat të cilët janë dritur me teatr, apo kanë pasë emocionet e tyre të veçanta kur kanë shkel teatrin, po të rinjë shumë ma pak e ndjenin emocionin e teatrit, magjinë e teatrit. Pse? Ne në faktu duhet të... A luajnë rol edhe rjetet sociale në... Pa dushim që luajnë. Realisht, teatri ekzistonte në sajë të ngjarjeve kulturore. Po. Do në thanë, kishe dy gjëra, apo tre. Ishte televizioni me programet kufizuara, ishte kinemaja e cila kapi një periud që kishe i boshllëk. Po. Të themi nga të një dekadshe, kinemat punonin, s'punonin, pastaj e rifiloi. Jo vetëm një film, jo dy. Pastaj sa i përket gjanrit të filmve, mos sa diskutoj. Kinema që, si do që tjetë, edhe ishte vetë teatri. Po. Brënda gjithse periullet 30 vjeçare, të themi, apo 20 vjeçare, gjërat kanë ndryshuar shumë. Jeta është bërë shumë dinamike. Rrjetet sociale kanë ju janë në çdo njeri, telefoni është në xhepin e çdo njeriu sot. Është në tavolinën time. Unë pas kam lënë në xhep. Edhe po them që është një dinamik gati më tjetër, një informim i masave globale, nuk ka informat që neve mund të na iki. Është një lloj globalizimi informatash. Sigurisht që këto ngjarje më fillojnë dhe zbehen me kalimin e kohës. Pastaj të rinjt nuk mund të tifajsojmë, sepse edhe ne brenda kësaj periudhe të vakumeve të gjata, të ngushta, ndoshta nuk kemi qenë kaq prezent sa duhet. Po unë vërtet besoj që ka shumë të ri, ose viteve të fundit që ne po punonim te Teatri i Komedisë. Dhe ka shumë të ri që po në vizitoni, dhe më ngëzon kjo fakt. Dhe ka njerëz që unë shpresoj që do hapen dyert e teatrit një ditë më parë. Në këto kushte dhe rrethana bile të paktën ne cilësia e produkteve tona duhet të ecë në një standard komplet tjetër. Më lart po. Dhe unë këtu nuk e kam për fundja se nuk dua të hezitoj për të thënë një të vërtetë shumë të madhe. Ne gati vite me radhë po marrim të njëjtin buxhet për të bërë shfaqje. Dhe standardet dhe cilësi e nevojave kanë shkuar në piedestal. Dhe ne realisht duhet të fillojmë të mbajmë teatrin me këto lloj përmasash të investimit brenda për brenda. Po. Unë nuk po them që në fundja teatri është teatr. Teatri nuk mbahet nga biletat. Jo.
shteti duhet filloj të mendoj më racionalisht. Unë e kuptoj që mund të ketë shpërndarje, distribuimi mjetësh për të marrë dhe për të kënaqë apetitet gjithandej. Cilësia e institucioneve nacionale do duhet të ketë një fokus ndryshe. Duhet të mbështeten për tetë studje, vetëm kështu do kthejmë një pjesë të madhe të publikut. Definitivisht. Dhe unë shpresoj që ne do e bëjmë, sido që thjetë ne në kuadrë dhe të këtyne mjetëve që po marim nga në ministrisë, po përpiqemi të bëjmë maksimumin e mundshëm të cilësisë së shfaqeve. Do shte edhe kjo është ajo që ne po përpiqemi dhe dëshira e madhe për punën cilësore të zanatit tonë, i vetëmi satisfakcion që ne kemi, janë pikrish këto të shmime, dikush ne e vlerëson këtë punë. Të shi të tregojmë halët si erdhëm deri këtu do fillojmë pastaj çajin. Ati të vlerësoni për gjëra tjera. Më thoni, çfarë ju jep më shumë emocion, teatri apo filmi? Janë të dyja kanë magjinë e vete. Sepse e di që ju jeni pjesë edhe teatrit, po edhe shumë filmave, të cilat edhe janë vlerësuar. Janë teatri është padyshim, është një ngjarje që të futë brenda dhe brenda 2 orësh je në një situatë tjetër. Filmi ka një magji tjetër. Po magji kur ti e ndjen kur e shef në pelhur. Sigurisht ka vështirësi dhe shumë punë për ta realizuar. Ose më saktësisht filmi do të shtëngosh nervat, e të durosh dhe të presish. Sepse është vërtet shumë i vështirë. Edhe njëra edhe tjetra ka emocione shumë të veçanta. Nuk mund t'i ndaj. Dallon forma emotive, emocionale dhe kohore njëra tjetërës. Po si do që tjetë që neve në bëjnë në cipa. Për pos pengisave tani me pandemin, cilat janë planet e juaja për... Neve pandemia në kalon fare pa plane. Sidomos artistët, pa të keqësish. Ne po përpiqemi dhe po përplitemi kështu si që ndodhi punë e festivalit, Mojësi Uon, po. Me cilën datë, më fakt se nuk e diskutua, me cilën datë atëri shqiptarë do mërë pje? Unë mendoj që ne hapim festivalin. O, neve pas kemi edhe nderi. Edhe nderi, po. Mendoj. Dhe pasaj do zhvillojnë me rjedhën e vetë. Festivali hapet 23. Tre, shkurt. Shkurt. Në më da një bjen të mërkurë, nëse nuk jam gabim. Të shi. Pa një, e mërkur. E mërkur qoftë. E martë, më falë. Apo e martë. E martë, më falë. Barë vaftë. Dhe të thanë kjo është, fillon festivali në 19, nëse s'ka bojën. Edhe pas rrugtim të marë. Të shpresojmë se... E realizofshim mot, me shpresën më të madhe, nga aji në për rjetet sociale... Tek ne. Të zhvillohet në skenë, qoftë të ne, qoftë Tiranë, qoftë Prishtinë, s'ka rëndësi. Po jo, letë jetë të ne, që ta edhe neve ta shionë. Falënderit shumë zë Trika Raka që më datë kotë jeni pjesë e misionit tonë. Ishte një bisedë shumë e mrekullueshme, informuam qytetarët për shumë gjëra, që sa do pak edhe ndoshta kanë qenë edhe të në hamendje, por nuk kanë pas edhe nga ti marrin informacionet e sakta. Neve miqë të dashur, këtu e përmbyllim këtë bisedë me zotri Adem Karakën, pra drejtorin e teatrit shqiptar këtu në Shkup. Do shkuputemi me një pikë muzikore, deri sa të rikthehemi në studio ku do shkojmë me materialin tjetër të përgatitur e në kasë për ju sotë.